Kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se më 12 prill hyn në fuqi marrëveshja për lëvizje pa frenime për zonën ndërkufitare me Shqipërinë. Në një postim në rrjetet sociale kryeministri Kurti shkroi se ministrit e brendshme të dy vendeve kanë nënshkruar protokollin, duke mençuar lëvizjen e lirë të qytetarëve që janë në kufim në 26 vendkalime të ndryshme. Kurti nënvizoi se mbi 200.000 shqiptarë të Kosovës dhe Shqipërisë që banojnë në zona deri në 30 km nga kufiri toksor që kanë të drejtë të kalojnë kufirin lirshëm dhe të qëndrojnë në zonat kufitare për arsye sociale, kulturore, familjare të tjera. Kjo marrëveshje sipas Kurtit thellon më tej bashkëpunimin ndërshtetëror dhe lehtëson veprimin e qytetarëve në dy anët e kufirit. Mundësohet lëvizja e lirë e qytetarëve në zonën ndërkufitare Kosovë-Shqipëri. Ministria e Brendshme e Republikës së Kosovës dhe Ministria e Punëve të Brendshme e Republikës së Shqipërisë kanë nënshkruar protokollin zbatues për marrëveshje qeveritare për regjimin e trafikut lokal në zonat kufitare, duke mundësuar jetuar lëvizjen e lirë të qytetarëve që banojnë në zonat kufitare në 26 vendkalime të veçanta kufitare. Prej ditës së sotme mbi 200.000 shtetas të Kosovës dhe Shqipërisë që banojnë në zona deri në 30 km nga kufiri toksor, kanë të drejtë të kalojnë kufirin lirshëm dhe të qëndrojnë në zonat kufitare për arsye sociale, kulturore, familjare e të tjera.